Njerëz të ndryshojnë. Të marrin poste. Jo. Po. Njerëzit duhet të ndryshojnë në shoqëritë iluministe, njerëzit ndryshojnë siç jemi ne, si rezultat i reflektimit. E kuptoj. Sa ndryshojnë kur marrin poste. Dakor. Atë po të ishte zgjedhur kryetari i këtyre non-globalve, atë do ta shikoje në të tëra protestat. Mm. Sondi rasti e zgjodhën kryetar të NATO-s dhe flet kështu. Gjithatë opozita krengjet i qëndrojnë masaj gjakderdhja apo arsye. Mm. Opozita e kupton se gjendet para një fundit të tmerrshëm ose një tmerri pa fund. Mm. Dhe në këtë rast opozita thot të kundërtën. Më mirë një tmerr pa fund se një fundit tmerrshëm.